primeira baixa, joguinho aqui a PES, Yuri aqui, carro de zero, apartamento e tudo. Duke filluar me struktura gjithdosni për zonë e për shumë në spital. Do ju lutesha që jo pra të përda ka të përda. Dhe jo komente e gjithdosni për kasën shorteo, mënyrë që në interesin tonë të duhet në të marrë këtë proces të mbaroj sa më